mu. Unë du njerëz që kanë bam, edhe thot kë du unë, edhe shnet. Si për keq si për mirë, se jam lojtar i tillë vetë. Kjo budalla për këtë rast ka drejt. Ku je që dru... a, ka mundësi kush ta kërkoj mendimin ty? Po e them aty duna. Ti ku e shef paqëndrueshmërinë me Po ja pra, Jo. rri herë me te, herë me atë, herë me Po këtë, çfarë herë me rolli këtë. ke ti more A si djalë? gjama i s'kam unë. Nuk ka të bëj fare Po ka të bëj paqëndrueshmëria. loja. Kjo loja paranoja. Ti, Po ti jo. mu nuk më hyn punë me më nkris paranoja në Po kënë pse ortakëri ku me ty. më hyn punë ti A më mu kuptove, kur sillesh fratelo? ti kështu? Ku më hyn punë ti mu kur Unë kjo sillesh ti loja kështu? është me minimizu paranojat. Që se i diçka e ndjej, quhet paranoja. Jo, ajo e ka Me më ditë thanë dhe mu vetë Kristi, që ti për di shembull, do i ke- kundërvihesh, Ti se je si disa budall ditët. elefant, them faleminderit se Krist, më duket jam. Me më thanë ky mu, zotni, ti pëlqen burra, faleminderit me vlla, e di që nuk i pëlqej. Po. Me më thanë ti mu, fole me Stenardin, dhe s'fole asi gjë bazë me ty, kur ti ke nejti gjysore tu, ti më rritë paranojën mu, unë s'du ty ndoj me mu. Dhe faleminderit, Monika, edhe 10 copi gjeta, sot kam edhe 190 tjera, futme që mi ka ba kjo. Aq. Ja. Ma atë dhe njeriu do me që ka vetëm urrejtje në ballë. Nuk ka pikë dashurie tas kërkun, një njeri. Dhe vjen biondi, kush do biondi me s'do me e nik, kalu more? me të rrafun atu, Po e me grindje. kush, Biondi po- do me e kalu me hardhek. Po ajo është i trash, se kupton. S'kam që me i ba unë Stenardos. Se se kupton se biondi do me e shty kohën. Unë di që ai prapë me mua s'vjen përballet. Shnet. Herë që ishte aty do ta them, Shnet. po do ta them as 12. Ti vajzë dashun, bëj çat dush. Aq. Aq. Ai më ka lanë mu një sfidë që unë do të zhduk ty nga kjo jetë. Do me thënë nga kjo lojë. Ta garantoj me pas gjandore edhe atje jashtë e ban edhe atë. Prit se erdhi komentatori. S'ka i do, se s'krahasohet ai me mu, as jashtë, as mrena, as kërkun. Unë vajzë e dashun, gjë shumë e thjeshtë. Ti mu në lojë, je shumë vajzë e mirë, shnet për pafshim. Kam nejt 4 ditë në izolim, i kam kalu një ashtu, edhe jam i kënaqur. Ke ardhur ato momente që më ke nejt afër, atë minut hi ka the, po bëjmë këtë, po bëjmë atë, shumë bukur ka qenë për mua. Dhe unë jam mirënjohës në tej maset. Tanit jo, se kush do me pa qenë aty tani këtë punë ban, se tani shërtor është këtu, nuk është në lojtar gjë. Aq. Je të ngut o Robert, je të ngut Unë jam shumë. ngut tanë jetën tash do me më ndryshu ti mu si mu ngut. Unë jam, ej, mu mrun zoti me ti gocë. Edhe mu mrun zoti. Po do zoti pra shko me Stenardin se do të mrojnë Po mirë. që halli ke, po Ndahesh lën, për po pi cigar. unë kam drejtën time me bën Po normal me ke drejtën se tu don kush A ke drejtën. qenë i pari si më ke Kush thënë, atu o Robert? drejt? Kush atu ndal A ke drejtën? qenë i pari si më A ke jam tu thënë? ndal drejtën? Shko e sqaro me A jam tu Robert, ndal me drejtën? atë. Ë? A jam tu a jam tu ndalu drejtën? S'ke të drejtë. A jam nuk tu ke. ta ndalu drejtën? Ja. Atëherë Nuk ke të drejtë me më ti qyt as s'munesh tash me marrë me as ba të lojna, paqëndrueshme. do ta lej këtë javë. Dhe prime tjetër nuk t'jap unë ty ma. Punën unë ti Stenaldo. E shoh unë Që çfarë të thanë, punon. more? Po, po. Stenaldo ka Ja ardhur spioni, që në fillim. ja spioni Stenaldos i pari. Stenaldo e kam Ja. që në fillim mo Roger. Ja më spioni Stenaldos, ja ku është? S'ka pikë identitetit ai. Qa të thash unë ty. Ja, ja, Kam qenë e qartë që në fillim. ja më ja. Ma më ho pak këtë gjë. Kujdes se po më qërron. Ke guxim me më thënë ti, kur më ke thënë, o Juela, Hey, të a kam beson thënë, që- Rogert, unë du me sqaru me Stenaldon. Me, Se a nuk është gjë sqarove? mirë. Prit. Ti më ke thënë po. Me Bjondin është gjë e këtu mirë ta sqarosh. nuk sqaron dot me motër. Po le Bjondit Bjondin. fut spica, po le, që le ty Bjondin. çon. Jo, ty ti se futi spicat. Lezhen, Laçin, Ty ti futi fushkrujen. spica. Qa janë këto s'do me i pa me syt ballit, kësë unë e njoh këtë. Ty ti futi spica. A kupton? O merru me te, o mos u merr hiç. Ty ti futi Ti kuptoje spica. kush është ai? Kush ishte tu lëri? Ti a unë? Ti ishe O ti tu zoj, lëri, ky ti s'ta do. ashta. A kupton kush Ti vjen ishe mas tu Laçit, lëri. para Laçit? Po le more. Miloti. Po le. Ky s'do me na pa me syt ballit ne. Po në rregull, më A mos pra, na shoh. Po jo pra ta kuptosh se si funksionon bota anej për te. Një njeri është përfaqësuesi i asaj lloj mendimeve. Kur ti Rogert do kuptosh se unë i kuptoj gjanat shumë ma mirë se ti që. Ciao.